Ta filloj me diçka gazmore. Ka qargu... Me nisi dikush një video që da i nisin emisioni Shkruaj në Akull. Ju falenderojmë të gjithë ju që dërgoni lajme, video të çuditshme, foto të çuditshme në emisioni Shkruaj në Akull. Falenderim për ju. Tha, kishte dërguar një video dhe thoshte arsyeja, kuptojnë një tha arsyeja, pse Zoti Kryeministër, Zoti Rama, nuk e ka mbuluar kokën kur ka bërë foto nudo. Do ta kishte një arsye pse se ka mbuluar kokën, do të thonë. Sepse njerëzit zakonisht e mbulojnë kokën që mos dallohet shtyra. Po kishte një arsye të vërtet interesante, shikojeni vetë arsyen pse. Kjo pra ishte arsyeja sepse Zoti Kryeministër nuk e ka mbulu kokën kur ka bërë foto nudo.